Do të flasim për fëmijët, për të cilët harojmë të flasim shumë shpesh, se flasim për politikën, sigurisht flasim për ekonomin, pjesën më të madhe të kohës, flasim për aktivitetet të ndryshme me rëndësi sociale, po harojmë të flasim për një target group i cili është, do të thoja, ndoshta më i rëndësishmi, sepse është e ardhmja, ajo se çfarë na pret, dhe ardhmja duhet bërë mirë që të jetë mirë. Fëmijët, për të folur pikërisht për fëmijët, se sot është dhe 1 qershori, unë kam kënaqësinë që të kem të ftuar në studio Ana Majko, drejtoresh ekzekutive nga Nisma për ndryshim social ose ndryshe Arsis. Ana, shumë kënaqësi që jemi së bashku. Faleminderit për ftesën dhe mundësinë për të ndarë me ju sot në lidhje me fëmijët. Kënaqësia është e imja. 1 qershori, Dita Botërore e Fëmijëve. Këtu në Shqipëri është ditë feste apo duhet reflektim mbi mënyrën se si rriten fëmijët tanë në përgjithësi, po them? Unë në them që jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë, dita 1 qershorit është dita, po themi, ndërkombëtare e fëmijëve, e cila ka nisur si një nismë në fakt, një grup grash organizatash që punonin në fushën e drejtave, për të advokuar për mirëqenien e fëmijëve dhe garantimin e drejtave të tyre. Kështu që mendoj që është një ditë feste, sepse është një ditë që fëmijët gëzojnë nga të drejtat e tyre që është argëtimi, të luajnë, të gëzohen. Por paralelisht është një ditë ku duhet shtuar vëmendja nga familja, komuniteti, shkolla, institucionet, për rolin që kemi dhe përgjegjësinë që kemi për të garantuar të drejtat e fëmijëve dhe për të garantuar mirëqenien e tyre në çdo aspekt, në shëndetësi, në mirëqenien, në mbrojtjen e arsimit cilësor e kështu me radhë. Kështu që mendoj është një ditë ku në fakt kauza për të eliminuar dhunën, abuzimin, keqtrajtimin, për të përmirësuar jetën e fëmijëve është në vëmendje maksimale. Sot është dita e 1 qershorit, por në fakt ka disa ditë të shënuara në vit, është dita ndërkombëtare e drejtave të fëmijëve në nëntor e kështu me radhë, mendoj që duhet të ketë sa më shumë ditë të tilla ku flitet për fëmijët, ku diskutohet për garantimin e drejtave të tyre, ku flitet për mirëqenien e tyre, kështu që kjo dita sot shënon një kulm, por mendoj që do duhet të jetë e shpeshtë në vëmendje të gjithëve ne. Qartë. Në fakt, cilat janë ti merresh me fëmijët, ke një organizatë që merresh me fëmijët? Edhe natyrshëm pyetja vjen, cilat janë kushtet e rritjes normale dhe të shëndetshme të fëmijëve? Mund t'i listojmë nëse ka. Ajo që më vjen në parë në mend është një rreth në ujë që hedh një pikë dhe fillon dhe zgjerohet. Pika e parë që thjesht është familja. Pra, kushtet kryesore duhet garantohen nga familja. Është familja që ofron kujdesin, vëmendjen, afeksionin, mirëqenien në të gjitha dimensionet. Por familja nuk e bën dot e vetme, ka nevojë për një sistem, po themi, arsimor shkollë që është e fortë, që është e aksesueshme, që jep garancitë të shërbim cilësor fëmijës dhe që bashkëpunon me familjen që fëmia të jetë mirë. Është komuniteti ku jeton fëmia. Pra familja nuk është shkëputur, është brenda një komuniteti që është duhet të jetë jo paragjykues, jo diskriminues, gjithëpërfshirës, në mënyrë që ta mirëpresë fëmijën në të gjitha dimensionet e tij. Janë sistemet, janë institucionet të cilat kanë përgjegjësinë dhe rolin që të garantojnë që në momentin që fëmija vjen në jetë, derisa ai bëhet i rritur, në të gjitha dimensionet e veta ta siguroj mirëqenien e tij. Kështu që janë disa sisteme që duhet të jenë në kohezion, të bashkëpunojnë me njëri tjetrin në mënyrë që fëmija që në hapin e parë deri në fund të jetë i mbrojtur. Jetojmë në një, mendoj në një kohë shumë të vështirë, sepse sot fëmijët kryesisht fëmijët të cilët jetojnë në kushte varfërie, pra që janë varfër, fëmijët që jetojnë në kushte socioekonomike shumë të vështira, në familje që mund të jenë disfunksionale, problematike, që jetojnë në zona rurale, që nuk kanë akses në shërbime. Në fakt, këtë doja dhe të pyesja, që a do duhet që fëmijët të kenë minimalisht kushte të barabarta të rritjes tyre? Para gjë që më vjen në mendje kur thuat barabarta është a ka një fëmijë që jeton në qytet dhe një fëmijë që jeton në një zonë të largët rurale të njëjtat mundësi shërbimi? Fatkeqësisht jo, jo gjithmonë. Do të thënë ka nga ato bashki dhe nga ato njësi administrative që e kanë fëmijën në vëmendjen e tyre dhe kanë parë, po themi, paketën e shërbimeve për të arritur në disa zona. Po ka nga ato bashki që janë shumë të vogla, nuk e kanë fuqinë, kapacitetin, buxhetet, profesionistët e duhur që t'i ofrojnë të shërbime. Kështu që nuk mendoj që të gjithë fëmijët marrin shërbime të barabarta. Kjo edhe për shkak të jo vetëm largësisë, por edhe për shkak të prioriteteve që po themi institucionet lokale kanë kundrejt fëmijëve.
Së shpesh fëmijët shikojnë si një investim i cili nuk është i matshëm, nuk është aty, nuk është i dukshëm, ndonjëherë nuk vjen, nuk kthehet më një herë tani. Nuk kthehet më një herë tani, pavarësisht se është shumë i rëndësishëm dhe impakti i saj do shikohet në vazhdimsi, duke qenë se nuk është i matshëm, harojnë që buxhetet kryesore duhet të shkojnë te fëmijët dhe pastaj në infrastrukturë, ekonomi dhe gjëra të tjera. Kështu që mendoj që duhet më shumë punë, advokaci dhe përpjekje që ta prioritizojmë shërbimet që një fëmijë që nuk i ka të arritshme, të ketë të njëjtat mundësi që të arrijë nivelin e fëmijëve të tjerë. Po të marr një shembull në shkolla, 95% e fëmijëve, 95% e fëmijëve përgjithësisht janë fëmijë të cilët nuk kanë vështirësi, nuk kanë probleme, janë fëmijë që familjet i kanë në kushte më të mira ekonomike dhe ja dalin vetë. Ai 5% e fëmijëve që janë fëmijë me aftësi të veçanta, fëmijë me probleme në të nxënë, me vështirësinë të nxënë, apo në kushte jo të mira ekonomike, ky 5% ka nevojë për shtys, ka nevojë për mbështetje, për mësues mbështetës, ka nevojë për shërbime nga komuniteti, nga institucionet, që të arrijë nivelin e të tjerëve. Dhe ndonjëherë qasja se si e shikojmë këtë target group ndonjëherë kërkon pak më shumë vëmendje dhe këto ditë të veçanta pikërisht kontribuojnë që të sjellim në lup dhe në vëmendje të këtyre institucioneve këto lloj shërbimesh. E drejtë, në fakt, unë me këtë do doja të merresha në pyetjen e radhës me problemet më të mëdha që kanë fëmijët sot në vendin tonë, në ato që ju hasni në punën tuaj të përditshme apo në përvojën tuaj. Dhe pastaj pikërisht i themi tek fëmijët nga shtresa të marginalizuar, problemet që ata kanë. Së pari problemet. Nga eksperjenca e punës time të drejtë për drejtë gati 13 vjet tashmë me fëmijët, mund të them që kategoria ose grupi i fëmijëve më të rrezikuar sot për sot kanë ndryshuar profilin. Nëse 2010-ën flisnim për fëmijë situatë rruge, që ishte më e dominueshme dhe më prezente dhe i shikonin fëmijët më prezent, sot shohim fëmijë që janë të rrezikuar nga pasiguria në internet. Pra dhuna fizike, emocionale, psikologjike dhe ajo e botës virtuale tashmë është pak më prezente dhe më pak e raportuar. Kështu që mendoj që së pari fëmijët sot paralelisht me zhvillimin teknologjik dhe zhvillimin në botën digjitale që është një aftësi, një kompetencë për promovohet gjithnjë më tepër, është rreziku i bullizimit, i shfrytëzimit, i thunës në botën virtuale. Kështu që mendoj që kjo është vendin e parë sot për shkak të vëmendjes së shtuar në internet dhe më pak kujdesi tregojnë qoftë nga familja, por edhe nga vetë antarët e tjerë të komitetit për sigurinë që duhet të kenë fëmijët në internet, për kontrollin dhe vëmendjen që duhet të kenë. Grupi i dytë mendoj që janë fëmijët që jetojnë në varfëri ose në kushte shumë të vështira socioekonomike. Një pjesë e madhe e shërbimeve që ne ofrojmë janë pikërisht për këtë kategori fëmijësh, sepse fëmijët që jetojnë në kushte socioekonomike të vështira janë ato që kanë më tepër predispozitë që të jenë viktima të dhunës, pra problemeve në familje, të abuzimit, të shfrytëzimit, kështu që janë ky grup fëmijësh i cili përbën përqindje pa ashtu të lartë, që rrezikon të jenë në rrezik për shkak të kushteve jo të mira. Janë fëmijët në kontakt me ligjin dhe do të doja ta theksoja. Fëmijët në kontakt? Po, sepse kemi një grup të madh fëmijësh, ne punojmë me komisariatet. Po. Punojmë në Stemos në Bashkinë Tiranë, në 6 komisariate në Bashkinë Kamës dhe kemi identifikuar që kanë një numër të lartë rritje të shtuar të fëmijëve të cilët janë në kontakt, do të thotë janë pjesë rrjeteve kriminale, janë vjedhës, janë shfrytëzohen për lypsi, për shpërdorimin për shpërndarjen e substancave narkotike, kështu që janë një, po themi, grup potencial që po themi përdoren për të kryer këto pjesë vepra kriminale. Janë viktima, dëshmitar të dhunës të familje. Kështu që ky numër i shtuar i fëmijëve të cilët janë në kontakt në konflikt me ligjin, përpon po them një grup që kërkon një vëmendje të shtuar, sidomos nga institucionet, për të ofruar paketa shërbimesh për të nxjerrë nga ky po themi nga këto sjellje devijante apo këto sjellje të cilat në vetvete rrezikojnë në tërësinë e tyre mirëqenien e tyre që kanë nevojë për mbrojtje. Ja fëmijë që përkasin minoriteteve, fëmijë të komunitetit rom dhe egjiptian që kanë nevojë gjithnjëherë më shumë për shërbime sociale për shkak të kushteve të vështira që jetojnë. Për të integruar. Për të integruar, sepse jetojnë në kushte të vështira përgjithsisht, për strehim, për punësim, për një trajtim, po themi, miqësor dhe me dinjitet në shkolla pa diskriminim, akses në qerë dhe në kopshte e kështu më radhë. Janë fëmijë që mund të jenë viktima të trafikimit ose të shfrytëzimit në rrugë, ju shikoni fëmijë në rrugë, edhe pse mund të themi që ka përpjekje, ka shërbime që përpiqen të identifikojnë dhe të trajtojnë në kohë, ende ka nevojë për paketa shërbimesh që të integrojnë jo vetëm fëmijën, por familjen në tërësi. Pra nuk mund të punojmë vetëm me fëmijën, duhet parë që se si do të fuqizohet familja në mënyrë që të shmangim mungesën e kujdesit ndaj fëmijës dhe si rrëdhoi rreziqet që mund t'i kanosen fëmijëve.
Kam përshtypjen që është një grup i madh fëmijësh, por po themi kështu, ndoshta i pa identifikuar, sepse janë pjesë të familjeve krejt normale, me një, po them, paraqitje dhe një duke krejt normale, pas një problematik në shfaqjet e parë, por që janë fëmijët që punojnë. Pra punojnë, le të themi, nën moshën, pra duke qenë... Që lejohet, ligjërisht. Po. Ka studime edhe për këtë, sidomos në Shqipëri, kryesisht janë fëmijët e cilët shfrytëzohen për... Në çfarë moshe, me që më thatë, në çfarë moshe lejohet fëmija që të... Mbi 16 vjet, për 3-4 orë, ka disa kushte ka kodi i punës që përcakton në cilat situata fëmija mund të punoj dhe në çfarë kushtash duhet të punoj. Por poshtë 16 vjet është totalisht e ndaluar, kështu që përveç rasteve që fëmijët ndihmojnë familjen, dhe këtë kemi rastin më të shpesh, sidomos. Në ky është rasti më shpesh sigurisht. Në komunitetet rome dhe egjiptiane që fëmijët detyrohen të në një farë mënyrë të jenë pjesë e angazhimit familjar për të kontribuar në të ardhmen. Dhe është pak e vështirë ta ndash në atë moment. Jo vetëm në rastin e familjeve. Është e vështirë, por ndonjëherë ai bëhet gjenerues i kryesorit të ardhurave, sidomos ku përdoret për lypsi. Sepse ajo quhet punë për anëtarët e familjes, por në fakt quhet lypsi dhe ushtrim, shfrytëzim për punë. Që është ndaluar ligjërisht dhe përbën, po themi, vepër penale, dhe në këtë rast fëmija hyn në sistemin e mbrojtjes së fëmijëve dhe prindi mban përgjegjësi për këtë veprim. Janë fëmijë të cilët shesin në rrugë, po e keni vënë re që shesin disqe apo produkte të tjera, makinash apo lajnë xhamat e makinave. Janë fëmijë të cilët përdorin për buqësi, që janë më pak të vëzhguar, që ndonjëherë shikohet kontribut për familjen, por ata mund të lënë arsim shkollën, nuk shkojnë në shkollë. Që është pak e vështirë ta ndash ku mbaron ndihma ndaj familjes dhe ku fillon abuzimi me këtë gjë. Po, është shumë e vërtet, por në fakti që i privohet e drita për shkollë, për arsim, është një nga cënimet e drejtave të para dhe përbën problem. Nuk gëzon të drejta si fëmijët e tjerë të luajë, të argëtohet, të lexojë, të shoqërohet me bashkëmoshatarët e vet, kështu të gjithë privimi këtyre të drejtave përbën abuzim në vetvete, kështu që do doja të përmend ndjes, nëse jo, pa problem, po. Do doja të përmendja dhe një tjetër kategori brenda fëmijëve, dhe po them minorenve, që janë fëmijët vajza, të cilat nuk e vijojnë më tej shkollën, por i nënshtrohen, le të themi, procedurave të fejesës, po them në moshë të hershme gjithmonë, e vërtet. Në disa komunitete, po them. Ne kemi pasur raste dhe punojmë për këtë çështje. Dhe martesës, po. Pa. Kemi pasur raste që largohen nga shtëpia sepse nuk duan të martohen ose nuk duan që të jenë pjesë e këtyre vendimeve të familjes. Dhe kemi punuar me to dhe kemi pasur në shërbimin ton të emergjencës, por ajo që mund të them është që janë dy kategori, janë fëmijët e kryetit rom dhe egjiptian, që nuk mund ta quaj, por pjesë e kulturës të tyre është që e ndërpresin shkollën herët dhe martohen herët, dhe janë fëmijët e vajzat të cilat janë në zonat rurale, pra që për shkak të traditave apo kulturës të tyre, martohen herët. Në fakt, ligji nuk e lejon martesën e hershme. Gjykata mund të marrë vendime specifike në bazë të disa kushteve, por që ne punojmë fort dhe mendoj se institucionet e kanë përgjegjësi dhe parashikojnë shërbime për ta parandaluar këtë fenomen. Për martesat e hershme cënojnë dinjitetin e fëmijës dhe mirëqenien e tij në disa dimensione, kështu që ka përpjekje dhe pse duhet bërë më shumë për të parandaluar dhe për mos e lejuar këtë proces. Ka një agjend kombëtar të drejtave të fëmijëve, e cila ka masa specifike dhe përcakton ngritjen e shërbimeve specifike të cilat parashikojnë, përcaktojnë pikërisht edhe parandalimin e martesave të hershme. E drejtë. Qertet, kopshtet, shkollat, institucionet e edukimit, i kemi mjaftuar shumë të forta. Në fakt, ajo që mund... Sa aty ata kalojnë gjithë ditën, po thuajse. Sigurisht që ka gjithmonë, nuk jam drastike për të thonë mirë, po, se jo, ka zhvillim, dhe kjo është e rëndësishme. Po them, po marrën bashkin Tiranë që e një më shumë, për grupet vulnerabil ka paketa që i supporton, e kanë pages, pa pages, ka shërbime të cilat facilitojnë për grupet të cilat nuk e kanë të aksesueshëm. Nga ana e zhvillimit në vetvete, mendoj që, me që më jepet mundësia sot, mendoj që institucionet vetvete, së të mos të edukimit, do duhet të rrisin vëmendjen ku drejt garantimit të drejtave të fëmijëve. Ka ardhur koha të kemë politika të dedikuara. Jo vetëm kodin e sjelljes apo kodin e etikës apo rregulloren e brendshme të funksionit, mendoj që sot mësuesit, stafi akademik, do duhet të jenë të përgatitur për t'i garantuar të drejtat. Jo vetëm t'i njohin ato, dhe t'i dinë dhe t'ja prezantojnë të fëmijëve si pjesë e kurrikulës. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që në të gjithë botën, po edhe në vetë si organizata ku kemi, ku do ofrojmë shërbime që ato komunitare, kemi politika shumë të forta të garantimit të drejtave të fëmijëve dhe të mbrojtjes së tyre. Do të thotë që çdo staf nuk e merr të mirëqen marrëdhënien me fëmijën, por do duhet të sigurohet që në marrëdhënien përballë fëmijës, nuk e qëllon, nuk e ofendon, nuk e fyen, nuk e bën të ndihet keq, dhe të gjitha këto janë të
të brendësuar në një politikë që ti e firmos në fund të ditës dhe mban përgjegjësi për çfarë do lloj sjellje apo komportimi që ti ke kundrejt fëmijës ashtu si fëmia kundrejt teje. Dhe këto politika janë dokumente që firmosen si pjesë integrale e një kontratë pune individuale, por që jep më shumë garanci fëmijës, prindit, institucionit që në të gjitha përpjekjet dhe në shërbimet që i ofron fëmijës, ai është i mirë informuar, ishte kujdesshëm përballë fëmijës dhe parandalon këto situatat e konfliktit në shkollë. Bullizmi që është pjesë e dhunës midis bashkëmoshatarëve ndonjëherë vjen prej e situatave të pa trajtuara dhe të pa identifikuara nga stafet akademike. Pra ne themi që flasim për bullizmin dhe promovojmë ato që ne punojmë për ta ndërgjegjësuar dhe për të bërë fëmijët e ndërgjegjshëm për rreziqet që ai ka, por në anën tjetër një sy vëmendshëm dhe i kujdesshëm i bazuar në pikërisht ato politika të drejtave dhe mbrojtjes së fëmijëve e garanton që këto fenomene konflikte apo situata të kapen në një fazë më të hershme. Sepse mendoj që shkolla nuk është e kushkëputur nga familja dhe komuniteti. Është një trekëndësh i cili duhet të jetë shumë bashkë. Pra nuk mund të shikohet konflikti jashtë shkollës, sa shpesh herë dëgjojmë të flitet, po është brenda shkollës. Dhe kur ndodh jashtë, mendoj që fillimin e ka në shkollë apo në familje apo në komunitet, dhe të gjitha këto duhet të ndërveprojnë për ta trajtuar atë si një pjesë e tërë. Kuptoj. Sa i takon kuadrit ligjor për fëmijët është një pjesë tjetër mjaft e rëndësishme. A ka nevojë kuadri ligjor për përmirësim? Unë mendoj që kemi një kuadër ligjor shumë të mirë. Aktualisht ne jemi po themi të rinë në strukturat të ofrimit të shërbimeve sociale. Ligji i parë për drejtat e fëmijëve ka qenë në vitin 2010, kështu që kemi vetëm 13 vjet me një bazë ligjore. Jemi pjesë e konventave të drejtave të fëmijëve që në vitin 92, po një ligj i dedikuar për masa konkrete se çfarë, se si mund të garantojmë të drejtat e fëmijëve dhe mbrojtjen e tyre, është miratuar në vitin 2010. Dhe në vitin 2017 kemi patur një rishikim dhe një përmirësim të tij. Pra ne themi jemi shumë të rinj, do të thotë në struktura, në institucione, por edhe në mekanizma që garantojnë të drejtat e fëmijëve. Ligji 2017 për të drejtat e mbrojtjen e fëmijëve është një ligj i mirë përcaktuar dhe aktet e tij nënligjore parashikojnë shumë qartë se çfarë ndodh dhe cilat janë masat që duhet të ndërmarrë çdo institucion: shëndetësia, arsimi, policia, qytetari, familja, gjykatat, institucionet e drejtësisë, ligjzbatuese, komuniteti, pra e ka shumë të qarta masat që duhet të ndërmerren dhe se si duhet të sillen dhe të komportohen në raste të ndonjë të drejta. Gjithashtu kemi një agjend kombëtar për të drejtat e mbrojtjes së fëmijëve. Kjo agjend, e cila është një agjend 5 vjeçare 2021-2026, ka masa konkrete në 4 drejtime që me që ka mundësinë do t'i përmend. E para është mirëqeveritja, pra institucionet publike duhet ta bëjnë fëmijën pjesëmarrës. Fëmija duhet të jetë ketë zë në çdo vendimmarrje. Kur ne marrim vendime për fëmijët, duhet të marrim mendimin e tyre. Pra nuk duhet që thjesht vendosim ne për ata, por është mirë që t'i bëjmë pjesëmarrës në vendimet që marrim për ta. Së dyti është të eliminojmë çdo formë dhune, kishtrajtimi, abuzimi, sidomos abuzimi online dhe ai fizik. Kështu që ka masa konkrete, shërbime që duhet të ngrihen kryesisht në nivel lokal që parandalojnë abuzimin e fëmijëve. Së treti është zhvillimi i fëmijëve në arsim, shëndetësi dhe drejtësi miqësore për fëmijët. Mund të thashë që ka një numër të shtuar të fëmijëve në konflikt me ligjin, kështu që ka masa ka një kod të drejtësisë për fëmijët i cili parashikon shërbime për të mbështetur këtë grup fëmijësh dhe së katërt të fëmijët në botën digjitale. Paralelisht me zhvillimin teknologjik edhe në botën digjitale, duhet të jemi të kujdesshëm për rrezikun që ajo mbart, për parashikueshmërinë dhe sinjalet të papërshtatshme për fëmijët, për të cilët duhet të kemi kujdes. Pra, katër qëllime i ngarkojnë sidomos institucionet në nivel vendor pra bashkitë që të parashikojnë masa konkrete, buxhete dedikuar dhe veprimtari të cilat mbështesin fëmijët. Dhe meqense ju përmendët planin kombëtar, agjendën kombëtare për fëmijët, normalisht që i dedikohet edhe një buxhet nga buxheti i shtetit, sepse duhet implementohet. Së pari, buxheti i shtetit për vitin 2023 për fëmijët dhe rinin se janë bashkë. Ato tani me zëra veçë veç, ndoshta ju mund të më qartësoni që diku te 162 milion lek. Tani nga viti në vit, a ka një rritje të buxhetit për fëmijët? Një rritje të vogël. Kjo edhe për shkak të rritjes së, o themi të themelimit të strukturave të reja të mbrojtjes së fëmijëve, por shumë kemi shtim të punojse të mbrojtjes së fëmijëve dhe kjo e rrit po themi buxhetin. Megjithatë ka ende më shumë nevojë për më shumë buxhet të dedikuar, sepse ka ende në nivel bashkie do duhet të funksionojë njësia e mbrojtjes së fëmijëve, e cila është struktura përgjegjëse për garantimin e të drejtave dhe mbrojtjen e fëmijëve, por duhet të ketë një njësi të vlerësimit dhe referimit të nevojave, e cila vlerëson situatën dhe i thot bashkisë në terma shumë të thjeshtë që këto janë nevojat e bashkisë, këto janë nevojat e grupeve vulnerable, ky është buxheti që ju duhet të
parashikoni përmbrojtjen dhe për garantimin e drejtave të fëmijëve dhe të grupeve vulnerabël. Në shumë bashki të struktura ende nuk janë ngritur, edhe pse ligji e parashikon. Nuk janë ngritur. Kështu që më shumë buxhetet të thotë mundësi që këto struktura të ngrihen me persona të dedikuar, me profesionist, të cilët të marrin të gjitha masat që këto aktivitete, se punonësit realizojnë dhe shërbimet. Njëkohësisht është buxheti menaxhimit të rastit, ende nuk e kemi të zbatuar që ne të kemi buxhete dedikuar për rastet e fëmijëve që janë në rrezik të lartë. Pra nëse rasti ndodh në mes të natës apo ndodh në një situatë shumë të vështirë, do duhet të ketë persona dhe buxhete dedikuar për ta që i vlen rastit të fëmijëve që mund të jenë në rrezik, e kështu me radhë. Pra, më them që buxheti ka zhvillim, por do duhet që të ketë më shumë vëmendje për ta vënë në zbatim agjendën dhe për ta bërë të mundur që ato të drejtat ato masa që janë parashikuar të realizohen. Së fundi, për të mbyllur, do jo të pyesja që do duhet kemi si shoqëri më tepër vëmendje ndaj fëmijëve, jo thjesht si një kategori pjesë e zakonshme e shoqërisë, por si e ardhmja në fakt. Do të thënë, ne e thamë edhe në fillim që investimi që lë për të dëshiruar është një investim që nuk kthehet më njëherë, por që efektet negative jep në brezin e ardhshëm dhe janë efekte afatgjata, si pozitive nëse investojmë, ashtu edhe negative nëse nuk investojmë. Unë faleminderit për mundësinë një herë që sot në vend që të isha duke festuar, mund të bëj një tjetër lloj apeli, sidomos për institucionet, ka nevojë për më shumë buxhet siç e thash, të dedikuar për mbrojtjen dhe drejtë garantimin e drejtave të fëmijëve, ka nevojë për ndërveprim ndërinstitucional. Fëmia nuk është vetëm përgjegjësi e një institucioni, është e familjes, është e shkollës, është e komunitetit, por edhe institucioneve. Dhe kjo nuk duhet të shpare e vequar, por e koordinuar më së miri. Ka nevojë për ngritjen e kapaciteteve të profesionistëve, pra që të shërbejmë më mirë fëmijëve, duhet të ofrojmë shërbim cilësor nga njerëz profesionistë. Ka nevojë më shumë për punonjë social të mbrojtjes së fëmijëve. Ka nevojë për më shumë vëmendje për të bërë fëmijët pjesëmarrës në vendimarrje, pjesëmarrës në vendimet që ne marrim për jetën e tyre dhe sigurisht për shërbimet e specializuara, sidomos në zonat rurale, në zonat më të largëta, në bashkitë më të vogla. Me shërbimet e specializuara referohen shërbime për fëmijët me aftësi të veçantë, për fëmijët me probleme të shëndetit mendor, për fëmijët e cilët jetojnë në situata shumë të vështira socioekonomike kështu me radhë. Ne së bashku me UNICEF, me partnerin ton, organizata jon, ka një paketë të gjerë shërbime që ka në fokus familjen, fuqizimin e familjes, shërbime për fëmijën dhe familjen, sepse po fuqizuam familjen, kemi garantuar më shumë vëmendje për fëmijën. Për të shmangur ndarjen e fëmijës nga familja, pra fatkeqësisht shumë raste përfundojnë institucionet e përkujdesit për shkak të abuzimit në familje, apo për shkak të pamundësisë ekonomike të familjes për të kujdesur për fëmijën. Prandaj kemi shtuar përpjekjet në bashkëpunim dhe me institucionet shtetërore që të përforcojmë konceptin e fëmijës në familje. Fëmija në familje është ajo e cila promovojmë edhe në ditën e 1 qershori dhe që sugjerojmë që institucionet të punojnë më fort për të pikërisht për të fuqizuar familjen dhe si rjedhoj në të njëjtën kohë ndikojmë në mirëqenien e fëmijës. Është drejt tani që po flet në fakt kon kujtohet familja jonë, kam përshtypjen në vitet 90 që në të gjitha të kaos edhe rrëmuj të jashtëzakonshme ja dolëm ndoshta fal familjes së mirë që kishim, që është fat, ndoshta edhe pse vetë kemi qenë të fortë, megjithatë do duhet që të kujdesemi edhe për ata që nuk i kanë këtë mundësi, që nuk i kanë një familje të mirë, një familje të mundësi, një familje të fortë apo që janë vulnerabël në aspekte të ndryshme. Identifikimi i këtyre rasteve është shumë i rëndësishëm dhe raportimi. Edhe ne si qytetar mund të raportojmë nëse shikojmë që një fëmijë është jo i veshur mirë, jo i ushqyer mirë, është në bankën e shkollës me fëmijën tonë apo është në lagjën ku ata luajnë. Absolutisht. Dhe është e rëndësishme ta raportojmë, ta referojmë institucione sepse është e sigurt që diçka do bëhet dhe do ndryshojë qoftë edhe në disa nivele jetë atyre. Prandaj është shumë e rëndësishme që ta shikojmë edhe si qytetar kontributin tonë për të përmirësuar jetën e tyre. Ana, ishte shumë kënaqësi që folëm për fëmijët dhe të falenderoj për informacionin. Faleminderit për mundësinë dhe suksese në punën tuaj. Kënaqësi.